Vendimi i kryesisë RDK-s dhe jemi sekretari i saj synon që Kosovës fillimisht jap një proces normal parlamentar, ku vetëm me votë dhe me asnjë mjet tjetër politik merret secili vendim me interes nacional, përfshirë edhe këtë për president. Vota përfaqëson vullnetin qytetar, çdo hap për të penguar këtë vullnet është vetëm se kundërshti ndaj njerëzve tonë, ndaj qytetarëve të këtij vendi. Vendimi i kryesisë RDK-s determinon edhe fatin ton politik të vendit për një periudhë 5 vjeçare. Në këtë fat, rol të veçantë ka vetë presidenti si autoritet unifikues, si zë i pavarur, si figura partijake. Ne presim që presidenti i arshëm i vendit, kushdo që zgjedhet, të ushtroj këto detyrime me përgjegjësi të plotë, që të jetë presidenti i gjithëve, që të jetë bashkuesi i ëndarës, që të jetë garantuesi i kushtetutës e jo keqpërdorues i saj, që të jetë një mend president e jo i nështruar i një pushteti. Këtë gjë do të kujdesarojmë bashkarisht të gjithë, në aktorët politik, media e shoqëria civile.